Me fitore në Vlor, Dinamo ka filluar më shumë se kur të bëj plane me superioren, mirë po për ta parë akoma edhe më qartë elitën e futbollit shqiptar, do duhet kaloj një penges jo pak të vogël, por Korabin, skuadrën që i ka hapur pun të gjithë ekipeve pretendente në kategorinë e parë. Ju përshëndes, miqtë Oversport dhe platformës Tibo. Ka startuar Dinamo Korabi, ndeshja e fundit e javës 21, ndeshja përmbyllëse. Për fond futet në driblim, Eni Imami, mjaft mirë, Bardhi në hyret zonës. Bardhi është e lehtë dhe shkon jashtë kjo tentativë. Minuta 18. I vjen ndihmë Karamba në hyret zonës, por portieri largon dhe shkon jashtë tentativa e Markut. Çfarë rasti për Dinamon. Minuta e 24. Mundësia më e mirë për të zhbllokuar rezultatin e këtij takimi. Karamba u shërbye një kundër një me Avernol Qyranin, doli fitues. Gabon Franci Lala, Denison përfiton. Ndryn Tabaku nga pas, ka fall dhe karton të verdhë, thot Enea Jorgji. Kartoni i dyti verdhë për Giulio Tabakun, do të ketë karton të kuq. Me 10 vet Korabi, Giulio Tabaku do duhet lër fushën e lojës. Protestojnë lojtarët e Korabit. Kjo është ndërhyrja. Kartoni i parë i verdhë në minutën e 8. Provojnë të japin mundësi Dinamos për të dalë. Ka fituar topin Karamba. Asion Daja, çfarë ka humbur? Çfarë rasti për Dinamon e 40 minut. Rrezikoi shumë Avernol Qyrani. Prania e konsiderueshme tifozësh me tribunën qendrore të mbushur. Do të jetë dënimi tani më për Dinamon. Të gjithë shtatëlartët janë në zonë. Krosimi fort në shtyllën e dytë. Devio topi, shtylla, imo në golin Dinamos. Çfarë mundësie. E ka humbur Gjoni, pason për Karambën, del huq në shtyllën e dytë. Marku godet, transversa imo në golin. Çfarë rasti për Dinamo, një tjetër ranc i shpërdoruar nga Denison. Mundësi për Albert Skeko, niset në këkundër sulmi vetëm brënda zonës. Skeko godet, pretë portieri Luka Costa nga një port në tjetërën, nga një rast shënimi. Për njërën skuadër, tek tjetra. Do të jetë dënimi këndi tani për Korabin. Krosta Gabon largohet në vijën fatale nga Asion Daja. Tjetër shans për Korabin. Do të jetë drejt portës, shkon jashtë e rrezikshme. Ajo tentativë nga Denison. Kroson drejt zonës Dragoj, Gabon, Dixon, provon godos Albert Skeko, është e lehtë ajo goditje. Pretendojnë për prekjet e topit me dorë te skuadra e Korabit, për prekjet e topit me dorë nga Dixon. Kërkuat krosimi, Beshira, mjaft mirë në hyret zonës, godet, shkon jashtë. Një tjetër shans, një tjetër mundësi për Korabin. Kroson drejt zonës, devijohet ai top,
dhe arrin të shënoj në avantaj Dinamo. Minuta e 75. Dinamo feston, ndërkohë që lojtarët e Korabit kanë pretendime për prekje të topit me dorë. 1-0, goli është i rregullt, thotë Enea Jorgji, dhe asistenti i parë Emi Gersganxhi, kryeqytetarësit në fest. Vjen edhe vërshëllima përfundimtare nga Enea Jorgji. Dinamo 1, Korabi 0. Normalisht jemi në fund kampionatit dhe tensioni ndihet. Ishte një ndeshje me mjaft tension, për sa i përket jo tensionit nga dyja skuadra, po është tensioni për të arritë objektivin dhe drejt fitores, po ta shikoni nga dyja skuadrat kishin gabime shumë thjeshta që bëjnë lojtarët. Kjo vjen nga presioni për pikët dhe ndeshja e rëndësishme që janë. Normalisht ishte përgatit ndeshja që të ishim shumë cinik, shumë të kujdesshëm, sepse është shumë e vështirë, edhe cilësia e fushës nuk të lejon që të kesh në disavantazh edhe pastaj të kesh mundësi që të arrish edhe të aksesh rezultatin. Pra e mendova që të jem i kujdesshëm mbrojtje, por më vjen keq sepse kemi pas 4-5 momente, sidomos pjesën e parë, që patëm ato dy momente me portën bosh si me Markun edhe me Dajën, por ndodhin futbol, pra. Dhe kjo vjen, si që e theksova dhe unë, vjen nga tensioni, nga dëshira e madhe për të fitu lojtarët, nuk janë qenë momentet e decizive të ndeshës dhe i rëmben momenti. Mendoj që do të jenë më të kujdeshëm, sepse janë ndeshje shumë delikate, sidomos kjo e sotshmja. E kam thënë gjatë gjithë kohës që gjatë gjithë javës, kjo ishte ndeshje më vështirë se sa Vlora, sepse edhe cilësia e fushës nuk më lejon që të shprehemi shumë mirë, kemi kohë vonese në pasime, shpejtësia e pasit mungon, zvoglohet, dhe do t'i duhet lojtarit kontrolloj topin në shumë situata dhe vonohet loja, pra efikasiteti i lojës ulet goxha. Më vjen keq për përfundimin e kësaj ndeshje në këtë mënyrë. Kam rezervat e mia për këtë dëshmërinë e gjyqtarëve në lidhje me kartonat e verdh. Kam rezervat e mia kë kartoni kuq. Kam rezervat e mia për penaltin dhe për golin, por nga këndvështrimi, se si e shikoj unë, nuk mund të flas me siguri. Them kam rezervat e mia. Për të qenë krenar jam shumë krenar. Pasi nuk e di, vetëm me Dinamo na ndodh që çdo ndeshje ne na del një lojtar me të kuq. Nuk e di pse ndodh kjo punë. Ekipi ju na u përgjigj mirë, fort, na u krijuan dhe ne mundësit tona, kishim shanset tona për të fituar. Fati si ishte me ne. Sigurisht që kemi ndryshuar disi filozofinë që më ardhin e profesor Tanit, sepse në fillim na kërkoi që ta zgjidhim ndeshjen sa më shpejt, por duke dashur ta zgjidhësh ndeshjen sa më shpejt, krijonte hapësira për kundërshtarët dhe shpesh herë jemi djegur nga kjo zgjidhje që dështë trajneri më përpara. Mendoj që deri tani po japim rezultat. Unë munduam disi dhe me fjerën, por shkoj si shkoja ndeshja.